Ne kemi thënë të hapet lista. Po pse mos e hapim me njëri tjetrin ne këtu? Aq 4-5 veta bëhet për çdo gjë. Trego që jemi pak hipokrit, qofse se hapim me njëri tjetrin. Kjo është, qofse bëjmë këtë gjë, prodhojmë sinergji politike, prodhojmë vot, kontributive shumë të madhe për opozitën, prodhojmë dhe një ide të re opozitare. Krijojmë një trajektore të re politike. Që se ka pas Shqipëria. Pra, ideja e grupit parlamentar, e këtij grupi parlamentar, i cili nga grupi parlamentar del jashtë parlamentit. Dalim jashtë parlamentit dhe merrem me kjo ka qenë dhe segmenti opozitar. Kam 6 muaj vit që e përsëris këtë punë, si duket tash dal nga dal, po mrin me u maturu kjo lloj ide, deri ku do shkoj deri në fund, a do të jetë. Por gjithsesi, Tu nuk përjashtoni asnjë forcë politike kur vjen puna te don as Shabanin, as Alin Qorin, asnjë që është kundër Edi Ramës. Nga kjo. Po pra, po mund të jetë Majtas, mund të jetë Djatas. Po pra, Majja, që Majtas qofse ti je ku diu me Majtas sigur s'ka fort lezet kjo se ne një Majtë kemi në pushtetër, sigur që sot. Po mirë, kur ka të djathtë edhe të djathtë, më mund të ketë të Majtë edhe të Majtë, domethënë. Po, un po të themi gjë pak për te kësaj tatës. Qofse ti do më gjej se kush është Majtë edhe e djathtë tamam, atëherë po ta shpjegoj dhe unë se ku jemi. Po në fakt po ta them ty, këtu ne kemi Keni një kundërshtar për ballë, kemi Edi Ramën, kemi Partinë Socialiste. Po pse po e theksoj Edi Ramën? Sepse në qofë se dhe këtë rallë fiton Edi Rama, për herë të katërt, bëhet 16 vjetë pushtet, rritet një gjeneratë në fytyrën e një personazhi, ne përfundojmë këtë republikat e ishë bashkimi sovjetik. Arzon njëri Putinin në Rusi, ma, ja, presin, maroj, kana Po ti fizikisht se ti ti ke ndjekur edhe zhvillimet në Perëndim, edhe përpara se të doon përpara 90-s. Ti pse shkonte Putini, ti ke pasur Margaret Thatcher, ke pasur Podvitek, Merkel, tani von, ke pasur edhe në Perëndim, ke pasur mandate konsekutive të një individi të fortë politik, po kjo nuk e prish demokracinë. Ja, po ta shpjegoj edhe Merkelin, ty edhe atë që the. Thatcherin për para. Thatcheri ka nejtë 9 vjetë, 10 vjetë. Merkel i ka nejtë 11 vjetë, 12 vjetë. Ka nejtë kompromis. Me koalicion me të majtën. Ka nejtë kur vetën. Plus që këto janë demokracit më të vjetërat e Europës, që s'kanë nevojë për ne, se s'ma le me folë. Po thotë, unë po them, e mora Putinin, po Putini është i ka dhe të drejta historike për të qenë autoritare, drejtë se ajo është i përëndërje ma. Po më them, Kazakistani, Azerbajxhani, Turkmenistani, gjithë republikat të Kaspikut. Do me thënë, ne do shkojmë drejt stanit, sepse ato janë postkomuniste, s'kanë brumë demokratik, e meri jati a lenë birit, atjen, në Azerbajxhan ashtu është, kërë në nërë Balevi, që jo sot është i birit, ati që ka qenë për para. Pra, shkurt ideja është që një mandat i katërt na rrezikon të themi në rrezikon demokracinë, ekzistencën e kësaj pak lirie që kemi në Shqipëri. Dhe kjo bën që të ndërgjësohen të gjithë forcat opozitare. Po pra, po, sipas mënyrës. Tani pyetja ime thelbësore që më duket dhe kontradikta dhe më njëri ja kaloi Samiut se donte që çfarë të ndëryndë është kjo. Ti thua që ka nevoj për një opozit e cila, si të thuash, futet në koezion dhe është një opozit e bashkuar, në mënyrë që ta mundi me Diramën. Po nga ky bashkim ti pranon të gjithë përveç grupit të Sali Berishës. Po pra se të thash kemi këto tre ndarjet mëdhaja, një e para punës. Për shkak të prokufizimit, të ka prokufizimit. Një, e dyta unë mendoj që të thash unë të që ka ardhita që opozitat marë një trajektore të re. Nuk mund të vazhdoj me këtë punë, për një mi motive. Atje njën më radhë parë politike, e dyta dhe për të natyrës zgjedhore elektorale, që është po njëti personaj, është certifiku që nuk fiton më. Që nuk jemi pas zgjedhë, ne kemi 12 vjetë që i bëjmë zgjedhë. Me thëmë drejtë, se s'fitohet. A ty keni qënë dhe jure? Në atë formacion keni qënë dhe brënda atyre umbësve keni qënë dhe jure? Po e gjitha me thënë kjo... Se tani i kam betur Berishës apo Bashës për para umbja? Shë kjo është mua betë i do me gjithë kushtë... Jo, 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 po pyes më... Po ja pa për unë për t'ja përgjigje. Da thash, këto që i kanë qenë shefat e drejtje leadershipi, nuk kanë më drejtë morale që thonë që jemi vetëm ne. Edhe unë them që opozita shqiptare ka nevojë për dy bloqe. E di pse ka nevojë për dy bloqe.
do të ishe fare normale që të kishe edhe 3, edhe 4, në Itali 3 grupe janë, 4 janë biles në Itali, në Francë janë 5, në Gjermani janë edhe më tepër, i patë zgjedhje të marrësh me landën e gjëra, patjetër. Mi po Shqipëria nuk e ka këtë traditë demokratike, në qofë se ti do i afrosh popullit shqiptar, me 5-6 program, alternativa, shefa, atje, ti ti e sigur që e huton në blogun opozitar. Atëherë unë them që formula më e mirë, edhe morale, edhe politike, po edhe pragmatike, për çështje elektorale, është që të bëhemi dy bloqe. Bloku që beson që Berisha është i vlefshëm, edhe për të kthehet për herën e tretë, me gjithë problemet që kanë shpinë, që unë nuk besoj, dhe bloku tjetër që beson që Shqipëria ka nevojë për një opozitë tjetër që mund bëjë edhe pa Berisha. Ta thash, këto i konsiderojmë rivalne, nuk i konsiderojmë kundështarë. Kundështarë kemi Edi Rama. Kjo është formula. Është thjesht fare, është esenciale, është morale.